Zoja dhe zotri, në televizionin Klan, ju e dini që është një telenovel fantastike. Është Sultanesha Kosëm. Hajde, Cubi. Kujdes, mos t'i ngatrojmë njerëzit. Cubi, jo, si e ti? Prit, ti e një ndër ato zarbat e Muratit. Nga ato të haremit, una? Yes. Mirë, mirë. Dhe, kujdes, ti e ajo që je xheloze se Murati njërë në 6 muaj vjen të këty, më kupton? Jam gruaja. Gruaja, po. Ah, po jo nga të të haremi, tu jo, jo, ti e gjitha gru kështu. Pra të shi. Ty metra gru, po. Qo që se që ke një problem fiziologik, nuk e ndi më ndot Muratin. Që që... E gjeta, jam Aishe. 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 Po, që të tuash? Aishe. Hajde. Do bëj pak osëm, bravo. Atere. Një lutëm regjia. Tramën të jeti. Tani do të rrasës dy shërbëtorët të cilët janë Visjani dhe Albano, ata janë ndimësit e tu janë gati, ljurut e futë edhe një muzikën e Kosëmët. Keman kesh! Keman kesh? Yes. Dua silhatarin këtu, administratorin. Silhatar? Silkatar? Silkatar! Më dëgjoni me vëmendje ju të dy. E di shumë mirë që ju jeni të besuarit e sultanit. E vet. Por tani ka ardhur koha që ju të punoni për mua, sepse sultani me mizorit e ti na shkatroi. Sigur. Ju të dy. Do t'a helmonin sultanin sot. Oh, Aishe. Me kafe. Oh, Aishe, nuk mund t'a bëjmë, Aishe. Qo ki që zor, sultanin shumë birinji. Je sigur, buldum? E vet? E vallaj madh. Me. Atëherë? Shërë me të që këj lëki që... Se elmojmë sultanin e? I që kërëk? Jo, kurafqa, më të kurafqa. Që kërëk? Zini këllet që më dhe të këgjil. Qa thonë? Ju të dy qok bulldym, më zoni jo muna, ha? Po, vetës jemi se, ne shërë sultani që me më shëmim ty. Po, me ndohë unë i edhe njëherë. Nuk ka nevoj dhe vrasim gjyme këtë të pare. Jo, duhet të sigurohem edhe me këtë. O, që gëzell. Shërbet. Analdime. Baklava. Kompekaj. Ej, valla, që gëzell. Që gëzell, pjeni me fund. Tani lerin një ato dhe më të qoni mua këtu. Kur të vi Murati, do t'i bëni kafe. Edhe në kafe, do t'i hidhni këtë her. Hajtë! Iqmerak, kalamesh! Kujdes! E vetë! Juve keni marë misionin për të elmuar Sultan Muratin. E vetë! E! Kalamesh! Por, do ju ajo. Gjithë në këmbë, Sultanesha po vjen. Të gjithë në gjunjë, Sultanesha Kosëm po vjen. Për para jush, Sultanesha Kosëm, po hynë. Gjeli të hynë.
Sultanesh, ju kanë gjetur pak kadaif këtu. Jazëk. Haram, haram mu bëft. Hej. E vet. Jazëk. Yes. Ruspijet e dreqit. Jazëk. Pandoshlën. Zonja dhe zotrin, tani vjen ai, me i tmershmi, ai cili qoj t'jëmën e ti në ekzil, ai që nuk fale asnjë, ai që t'vret. Zonja dhe zotrin, vjen Sultan Murati. Merhaba, mamlari. Merhaba, kopil. Oh. Merhaba. Merhaba, Sultan Murat Pasha, kurafsha, mosuvrafsha. Si? Jak shamlar. E? Ta vëllari. Jo, ta vëll për cigari, cigari. Ah, je, po. Sultan, kafe? Ekspres lari, shkurtër lari. Çok sheqer apo çyrik sheqer? Çok sheqer apo çyrik sheqer? Sünet sheqer. Sünet sheqer, sünet sheqer. Mamlari. Zërgje, mamlari, mamlari, mirë se erdhe, mamlari. Mirë se gjeta, kopil. Ekspres lari. Çok filxhan, hiç merak. Ekspres lari. O, ekspres lari. Kafe lari, nerva shumë lari. Qetësi nerva. Çuk nerva, çuk kafe. Stop! Kalamesh. Mamalari, bibirlari. Murat Pasha, kurafsha, mosuvrafsha. Ta provoj un kafelari, se mos e shmehemlari, e të vdesuni pari të roshti, sa male të lëri. Të shkosh dhe të sëmës, lari. Mos bëgjuna, se më ka vdekur mama ja. Në të satatë. No. Prince, do një minut, jap efektin, po ka hel, dale. Ka hel. Nuk e di më, prince, do t'jap efektin. E, të shi, ha. Kalamesh. Kalamesh. Një më s'ka hel. Nuk ka, nuk ka. Jo, hel. Nuk ka, po bëj një tjetër se piva të maroj. Na, na bëj një tjetër, bëj një. Po bëj? Dhe jo, lesë ja bëjun, hajtë rritu më, sultan. E vetë, e vetë. E parë që gërëkë që, e që gërëkë Mora, vesë që gërëkë Sultan! Kafe Babacan. Kafe Babacan. Stop! Başla. Ah. Kafelari shqyr. Çengel. Düşek. Yastık. Kastravec. Evet, evet, evet. Zua. Pencere. Ha? Kafe hiç mi? Kapilari. Urdro. A e ke ngrohë lëri? E kam ngrohë lëri.
A deshe kafe mo, Sultan Pasha, ku rafsha mos u rafsha. Se si duket llari. Si duket llari. Javë në Telebingo, publicitet. Kemi mbledhur zonja Efti, sa kemi shkuar? Zoti Ardit, këtë javë kemi mbledhur plot 18 milion lek. Dhe shumë surprizat të tjera.